Opozita vijon marrëdhënien e kushtëzuar me parlamentin. Refuzimi i mazhorancës për të rivotuar ligjin për teatrin ka bërë që opozitarët sërish të braktisin sallën. Për mazhorancën gjithçka është e sqaruar, ndaj uron edhe ditë të mbar. Votimi ka qenë i parregullt dhe për shkakun se ju nuk lejoni të korrigjohet ky veprim i gabuar nga ana e kuvendit, në shenjë proteste, ne do të largohemi nga kjo seancë, pasi nuk mund të qëndrojmë në një kuvend ku vidhet vota edhe kur nuk ka nevojë për ta bërë këtë. Faleminderit. Faleminderit, ditë mbar kolegëve të opozitës. Fjalën e ka Taulant Balla. Kur bëjnë një kërkesë, duhet që minimalisht të respektojnë dhe përgjigjen. Nëse ka një faj për këtë çështje, i gjithë faji i takon deputetëve të caktuar nga krahu opozitës, të cilët janë munduar të bëjnë një rreng ndaj një deputeti. Në parlament sot deputetët i priste edhe ligji për magjistratët. Pak për para largimit, kreu i Republikanëve Fatmir Mediu kërkoi rimbledhjen e Komisionit të Reformës të Drejtësi me praninë e ekspertëve më të mirë të Kushtetutës. Në mungesë të 84 votave dhe me shpresën se fundjava do shërbej për të ndryshuar mendjen deputetëve, kryesisht atyre të LSI-s, Taulant Balla e shtyu për seancën e fundit të këtij sesioni parlamentar këtë ligj. Koleg deputet, majtas dhe djatas, kam një thirrje. Kjo situatë e turshme kërkon zgjidhje. Kërkon zgjidhje këtu në parlament, sepse kam bindje qeveria është më së lumtur me këtë situatë. Prandaj duhet ulemi në mënyrë urgjente dhe të rrasim specialistët më të mirë të drejtës kushtetuese për të parë a kemi kushtetutë funksionale dhe si mund ndërtojmë një sistem gjyqësor pavarur. Ta shtym vetëm për një vit, vetëm për vitin shkollor të magjistraturës për 2018-2019, për hir të një procesi dialogu të rëndësishëm me një pjesë ende të përgjeshme të opozitës, të shtyem për seancën e datës 23.